Nesër në gazetën Kosova, sot mund të lexoni. Apo e sfidon kreu i PDK-s partnerin qeverisës të LDK-s me temën e demokracionit. Kur do të ndodhë ndarja e vërtetë e pushteteve në Republikën e Kosovës? Si po shërbejnë institucionet mafio-politikës e mafio-oligarkisë mafioze kriminale e cila kontrollon çdo segment të jetës në Kosovë? A do të ketë revolucion paqësor për të shkapur Republikën nga sundimtarët? Pse qeveria nuk po shkarkon bordin e PDK-s që po dështon duke falimentuar kompaninë publike? Deri kur do të tolerohen bordet dhe menaxhmentet e paafta? Gjojnë të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdiquën Kosova së.